që do të ndaloj me gjitha format dhe mënyrat demokratike mbajtjen e zgjedhjeve farsë. Po vendi rrezikon të shkojë në përplasje si ato të 97-s. Round and round we go. E bëmë një herë këtë çikët, po ta them edhe një herë. Vendi rrezikon destabilizim, kaos dhe eksod masiv vetëm në qoftë se ne lejojmë zgjedhje fasad të diktuara nga krimi. Me zgjedhje të lira dhe të ndershme, shqiptarët do të zgjedhin vetë sipas programeve dhe ofertave, jo sipas kriminalëve dhe parave të drogës, qeverinë që duan dhe ajo qeveri do t'i qeverisë në një republikë të re ku sundon ligji, ku sundon kushtetuta, ku qytetarët janë zotër të fateve të tyre, ku pushtetarët ulin kokën para njerëzve dhe jo njerëzit para pushtetarëve. Këto janë fjalë përgjithshme, si do i bllokoni zgjedhjet? Kjo nuk janë fjalë përgjithshme. Si do i bllokoni zgjedhjet? Ky është realiteti që unë kam jetuar. Do pushtoni qendrat e votimit. Ky është realiteti. Do thyeni koti të votimit. Këto nuk janë fjalë përgjithshme. Po, këto nuk janë fjalë përgjithshme. Këto nuk janë fjalë përgjithshme. Ky është realiteti që unë kam jetuar si student në Holandë. Realiteti që ti ke parë dhe prekur që në udhëtimet e para si i ri dhe që sot për fat mirë çdo shqiptar mund ta shijojë për shkak të heqjes vizave. E ka parë Europën. Dhe aty ndodh kjo, pse ndodh? Sepse demokracia nuk është klisheja që shumica merr vendimet. Demokracia është vendi ku shumica ka përgjegjësi për vendimet, po ka dhe kontrollin dhe balancën e pushtetit, ka një opozitë, ka një minoranë. Ose si ta bëni, se nuk i sensoj vetë. Çfarë si ta bllokoni më zgjedhjet? Nuk ta them sonte. Se më pyetën 10 herë. Po patjetër, mos e zgjoj që ta them sonte. E kam pjesë taktikës opozitare, garantoj shqiptarët që do të jetë paqësore, demokratike. Nuk do të ketë zgjedhje. Nuk do të ketë. Nuk do të ketë. Partia Demokratike, opozita dhe qytetarët janë përgatitur, nuk do të lejojnë zgjedhje farsë të diktuara nga krimi. Po, nuk do të mbahet. Nëse s'do ketë zgjedhje, çfarë do ketë? Do vazhdoj qeveria Ramës pasaj. Se si